Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefarendojmë, atë e madhrojmë, për ti ndihmë dhe fale kërkojmë. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem në dërgojmë. Do të falem ndërsa të lindjeli. Sot është natë e madhe. Është një natë me madhe se njëmi muj. A e bogati për këtë natë? Ose si e kalove këtë natë? Sa ishe i përgaditur shpirtnisht? Sa ishe i përgaditur me dituri? Se që i përgatitën me psikikisht për të kaluar këtë natë formën më të mirë. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an thot, inna anzalnahu fi lejletul qadr, wa ma adrake ma lejletul qadr, lejletul qadr i khejru min elfi shahr. Na kemi zbrit Kur'anin natën e qadrit, e dini se qka është natë e qadrit, natë e qadrit është më e mirë se njemi muaj. Një natë e cila vlenë sa 85 vjetë jetë. Kjo dhurat për umetin e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, po bujtë e mëhashëm jetonin gjatë dhe bënin shumë ibadet. E vankuar musliman se si mund t'i mërim ata me ibadet, e tha Allahu, ja e ke një nat e cila vlejnë sa njimi muaj. Pra dhe thot, paramëndoni nëse një musliman jeton 60 vjet, edhe prej 15 vjet agjeron, edhe kalon natën e kadrit me ibadete, dhe thot, 25 vite, 45 herë, herë një mi, 45.000 vjetë, i fiton si bonus për Allahu Dhul Gjelal. E ti flenë, ti bën muhabet, ti në qajtore, në kafe, në internet, televizor, subhanallah. A qaq ignorant, a qaq mendjetrash, qaq e refuzon këtë bereqet dhe të mirë të Allahut, shiko, ja sot jakur, madje, edhe më të lishtët, edhe më të doptit, edhe më katarët, maksimalisht mundohen me shvindu këtë natë me bo doa që ndështë Allahu i udhëzon. Aisha radiallahu anha, i tha Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, o Rasulullah, nëse ari natën e kadrit, qa duhet lutem dhe them, i tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thuaj, Allahumma inna ka afuvun, kerimun, tu hibbul afafu anni, wa Allah, ti e falës, je fisnik, e dënë faljen, më falë mua. Qëlimi final i Ramazanit është në faljen gjunahat, që është ka të reguar për nga meri a.s. në qdo natë, Allahu diken liron nga zjarë mi gjenemit. O Allah, në i prana adhurime tona. O Allah, në i mbush zema tona me iman. O Allah, në i bjetë të bishme. O Allah, u dhëzë i familje tona. O Allah, në bën adhuruas të vërtet tuaj, tëndin. O Allah, në e bereqetën jetën tonë. O Allah, në mundësot të fitojmë halal dhe të hargjëmë halal. O Allah, ndihmojmë muslimant kudo që janë. O Allah, ndihmojmë muslimant e shtypur edhe thejua politikat, strategjit, atyre që bëjnë kurtha dhe që hartojnë strategji për të shfaruar muslimant dhe për të mbytur ata. O Allah, në even këtë vend, në e prjesi të mbarë. O Allah, në këtë vend, në e bdin dhe iman. O Allah, ruje rinin tonë nga devijimi dhe dëgjërimi. O Allah, shtoj gjamia dhe minare në venin ton. O Allah, ata që janë islamofob, që nuk e duan islamin, udhëzojnë këtë din, nëse nuk udhëzohën, në mbrojnë nga shërri tyre. O Allah, jepi popullit ton shqiptar, udhëzimin këtë fejë, lulëzimin e kësaj fejë në zemra dhe mendit tyre. O Allah, në prika e mbara, o Allah, në rujnë nga të qijat. O Allah, në bëndjekës të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në bëndjekës të rrugës të sahabeve, tabiinve, etba u tabiinve. O Allah, në bënd që të adhurim sinqerisht dhe ashtu si që ka adhuru për nga mire e sem. O Allah, në ruj për bidatëve, e gjunaheve, e gjerave të shpikurën në fej dhe gjerave që në nëzin ftyrën dhe zemrën ton. O Allah, në këtë natë të madhe, në bënd besimtar të devotshëm dhe sinqert, besimtar që vejbët e të repanohen të këti dhe janë të afërt me ti. O Allah, në bënd miqë tuaj që ti kujdesesh për ne, ku do që jemi dhe qka do që bëjmë. O Allah, vazhdimisht jemi ne, në ebë bereqet në lutjet tona, në diturin tonë, vepra tona. O Allah, në ruaj nga çdo e keqe vetë son, e keqe veprave tona. O Allah, në mësoj që në këtë natë të madhe, dhe për tonë drite e besimin zemrën tonë, dhe të udhëzohemi ka e mira dhe khejrit edhe në këtë fejë tënde, e të bëhemi besimtar të vërtet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.